Mendoj që Në një intervistë për Cona TV, analisti Altin Gjeta ka dhënë opinionet e tij në lidhje me zhvillimet e samitit të Ballkanit Perëndimor që po zhvillohet në Londër. Gjeta ka qenë pjesë e tryezave që i paraprin këtij samiti. Për sa i përket anëtarësimit të vendit tonë në Bashkimin Evropian, Gjeta sqaron se Shqipëria duhet të tregohet e kujdesshme. Mendoj që në momentin që flasim, ka një vullnet politik në nivele të larta për një integrim përshpejtuar të malit të zgjidhur të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në këtë moment që flasim, mendoj që ka një dritare mundësie reale që Shqipëria dhe Malizi t'i bashkohen në Bashkimin Evropian në një periudhë 5 apo 7 vjeçare. Por duhet parë edhe mekanizmat të cilat do të vendosni në punë Bashkimin Evropian për të integruar këto dy vende në familjen evropiane. Por duhet analizuar me kujdes, do të thoja unë, në rastin e Shqipërisë, se sa të gatshëm jemi ne të bëhemi pjesë e një mekanizmi sui generis ndërkombëtar, siç është Bashkimi Evropian, pa pasur zë të plot në vendimarrjen e vet. Pra rrezikojmë që në një farë mënyrë të humbasim vetëqeverisjen. Edhe mendoj që duhet një analizë jashtëzakonisht e kujdesshme, një lloj vizioni politik për të vlerësuar sikush janë përfitimet dhe humbjet. Megjithse ne si popull, por edhe si vend, kemi treguar që jemi një ndër shtetet të cilat e mbështet më së shumti integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Ndërsa për sa i përket rolit të Britanisë së Madhe, Gjeta deklaron se Ballkani Perëndimor është një nga rajonet ku Britania e Madhe ka interesa specifike. Ballkani Perëndimor është një nga rajonet ku Britania e Madhe ka interesa specifike dhe përgjithsisht lidhen me ndalimin e emigracionit paligjshëm, bashkëpunimin në kuadër të NATO-s për të ndaluar apo bllokuar ndikimin rus dhe kinez, i cili cilësohet si një influencë e keqe për stabilitetin, paqen dhe zhvillimin ekonomik të rajonit, por edhe për interesat globale të Britanisë së Madhe. Samiti i Ballkanit Perëndimor mbahet në Londër, këtë herë nën kujdesin e kryeministrit britanik Keir Starmer.